Mirëditat gjithëve. Dhe njerën falendere shumë për prezencën tuaj. Unë sot komendosu që t'ju drejtohem për sëri për mes kësaj konference të shtypit. Për t'ju informuar për takimin që zhvillua me bashkullëhecit e ekipit negociator të Republikës e Kosovës, Zotin Shpend Ahmeti dhe Zëvendës Kryeministrin Zotin Fatmir Limaj. Gjithashtu, si pas konsultave të mëhershme dhe akordimeve tona, sot unë si Presidenti Republikës e Kosovës kam ofruar informatën e nevojshme apo informatët të përgatitur nga zyra Presidentit Republikës e Kosovës një dokument informuar për delegacionin shtetëror të Republikës e Kosovës me qëllim që të informoj dhe ndihmoj ekipe negociatorë të Republikës e Kosovës në përbushjen e detyrave të përcaktuara me përgjësit që kanë marrë, rezolutës e kuvendit e Republikës e Kosovës mbi procesin e normalizimit e marrëdhënieve ndërmjet Republikës e Kosovës dhe Serbisë të datës 15 dhjetor 2018. Si që dhe keni informuar me herët, apo si që dhe keni diskutuar me herët edhe me kryetarin Ahmeti dhe Zëvendës Kryeministrin Limaj pas takimit që e zhvillua, ky dokument informues përfshin sfondin e fazës përfundimtare të dialogut Kosovë-Serbi, pastaj pozicionet e përgjithshme të palës kosovare, në takimet e zhvilluara me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Bruxelles, të uhequr nga zonja Mogherini dhe ekipa e saj, gjithashtu në këtë dokument të zyres e Presidentit të Republikës e Kosovës, përfshien edhe vrejtjet, sugjerimet, rekomandimet nga ana jonë që kemi dhënë si zyre Presidentit të Republikës e Kosovës, e që do jenë të rëndësishme për shfrytëzim për ekipin negociator të Republikës e Kosovës, e nesi bartës të institucionet të Republikës e Kosovës, Presidenti, Kryeparlamentari, Kryeministri dhe ekipin negociator, duke vëfshi edhe opozitën, do të punojmë bashkarisht që të punojmë për realizimin objektiva si pas kushtetutës, ligjit dhe vullnetit e shtetarët e Kosovës. Gjithashtu, këtë dokument informues përfshin çështje specifike të diskutuar në kuadër të fazës përfundimtare, si për personat e pagjetur, tash se për këtë kësaj pike, ka dhe substancë nga dokumenti informues për ekipin negociator, pastaj çështja e personave të zhvendosur, për të vazhduar me trashëgimin kulturore, tutje çështjen e pronave, të drejtat e minoriteteve, komuniteteve jo shumicë, kthimi artefakteve arkeologjike dhe etnologjike të Kosovës. Gjithashtu është kërkuar që gjitha marrëveshjet e arritur në kuadër të dialogut teknik dhe politik në periudhën 2011-2015 të implementohen si pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse. Tutje bashkëpunimi ekonomik infrastrukturor, si dhe zbatimi dhe respektimi kësaj marrëveshje në tërësi. Synimi i delegacioni shtetëror të Kosovës, pra i palës kosovare, mbetet që në javët dhe muajt e arshëm,
të arri një marveshje gjithë përfshirëse, ligjërisht obliguese, në rafshin ndërkumtar, që garantot pranimi Kosovës në OKB, njohja nga Serbia, e me këtë nënkuptuat edhe njohja globale për shtetin e Kosovës, që nënkuptuat definitivisht konsolidimi plot i shtetit tonë, që nënkuptuat që nuk do të ketë kur më luft mes Kosovës dhe Serbisë, do të ketë kufi si pas standardeve evropiane, Kosova do të mbetet multietnike dhe Serbia do të mbetet multietnike, nuk do të ketë kufi baza etnike. Unë besoj që diçka e tillë me vështërsi shumë të mëdha mund të arrihet. E di që do të ketë pengesa, do të ketë vështërsi, do të ketë ballafaqime, do të ketë kokdhimbje të ndryshme, por unë besoj në udhëheqjen e Bashkimit Evropian dhe besoj shumë fuqishëm në mbështetjen e plot dhe të sinqert të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në kuadër të kësaj, informova sot edhe kryeparlamentarin Veseli, gjithashtu edhe ekipin negociator, për letrën që kam dërguar presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidentit Trump, përmes së cilës i ritheksoj në emër të institucionit dhe popullit të Kosovës, zotimin ton për të qenë pjesë e dialogut, e negociatave, dhe për kushtimin maksimal për arritjen e marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi, që nënkupton njohjen reciproke, antarësimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Gjithashtu, në shërë t'i falendoj gjithë ata njerëz dhe ato shtete që po ndihmojnë. Kjo është rruga për të levizur për para, rruga që do të nënkupton arritjen e marveshjes, që do të ha perspektivë për zhvendimin ekonomik, krimin e vendet punës, mirëqenje sociale, por dhe para si gjithash, për posë, si marveshje përfundimtare, me njohje reciproke, do të ketë edhe efektin i jashtë zakonshëm të fillimit të transformimit të shtetit ton i transformim demokratik dhe të shoqërisë ton, sepse të gjithë ne, kushdo që tjetë, për spektrit politik dhe qytetar, do të fokusohemi në zhvillim ekonomik, në reforma demokratike, në perspektivë për NATO dhe Bashkim Evropian. Unë vazhdoj të besoj edhe me fuqishëm se herave tjera për që në marveshjen përfundimtare do të kemi përfshirjen e Preshevës, Medvegjit dhe Bujanovcit me Kosovën dhe garantoj se për të shuar gjitha spekulimet edhe Gazivoda, edhe Veri Mitrovicës, edhe Trepqa, do t'jenë pjesë të Republikës e Kosovës dhe do të definitivisht të ndalen këto thashe theme krejtë egzageruar dhe të panevojshme, apo jo të ndalen, por dëshiroj t'i hedhë poshtë. Ju falenderoj. Valdete Berisha Arbresh, Pik Info. President, në një status tuaj në të shtunën, ku keni folur për taksën, keni përmendur tekët personale. A keni pas fjallin për Kryeministrin Haradinaj dhe a mendoni se me këtë Kryeministri Haradinaj po e dëmton interesin strategjik të Kosovës dhe interesin strategjik të SBA-s ndaj Kosovës, si dhe një pyetje shtesë, sot Republika e Palau ka pezullu njojen ndaj Kosovës. A mendoni se këto veprimet shteteve të OKB-s mund të zhbëjnë pavarësinë e Kosovës? Vetë qëllimi i dialogut dhe negociatave
ne nënkupton se do jetë shumë dimensional dhe naturisht interesat përbashkëta dhe të Kosovës, dhe të Serbisë, dhe të paqes, dhe stabilitetit në rajon, por dhe të interesave euroatlantike në Kosovë dhe rajon. Ne të gjithë duhet të fokusohemi që mbi në një veprim taktik elektoral ditor, të marrim orientim dhe vendime strategjike për shtetin e Kosovës. E veprime strategjike, sesa kultivimi dhe fuqizimi raporteve tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një raport special nuk ka. Shteti i Kosovës synohet vetëm atëherë kur ne lëndojmë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur çdo që jetoj. Qoftë lider institucional, qoftë lider opozitar, qoftë deputet, qoftë ministër, kur çdo që jetoj. Dhe këtë drejt moral, as politik, as kombëtar, as demokratik, as kushtetues, as ligjore, nuk i ka njëri gjallë në Kosovë. Raportet me SBA janë më të rëndësishme se sa çdo interes momentar. Tani është momentumi për të punuar fuqishëm e të bashkuar. Të gjithë, unë nuk prejudikoj në deklarimit e mija kur për këtë njeri, për këtë njeri, apo për këtë lider, apo atë lider, por flasë në parim. Dhe kushdo që i cenon këtë parime, kushdo që i cenon investimet e SBA-ve në Kosovë, dhe relacionin me SBA-t, natyrisht se nuk ka mbështetje qytetare dhe është devijim nga angazhime strategjike Kosovë, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që të them drejtën, Kosovës as liri, as pavarësisë si vynë kur gjë pa mbështetje amerikane. Dhe unë e kam theksuar më herët, nuk dëshiroj ta jetoj kohën kur në Kosovë do të ketë një politikë jo koordinuese, vendimarrëse me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu duhet të theksoj se jo gjithmonë, duhet kërkojmë fajin tek të tjerët për status quo-n tonë, për ngecjet tonë, apo për çmimet që i paguim nga gabimet tonë. Nëse ndonkush në Kosovë pret që Serbia do të sillet mirë me Kosovën, do të ndihmoj Kosovën në konsolidim shtetit, te i kalon kornizat e naivitetit, këtë mendim. Serbia është kundështare e jonë, ka vrarë 13.500 civil shqiptarë, ka dhunuar shteti Serbisë 20.000 grosh shqiptare, kemi shumë e shumë njerëz të zhdukur, mbi 400 masakra të shtetit të Serbisë në Kosovë, dhe sot dikush shpret sjele korekte nga Serbia me Kosovën, është absurditet. Prandaj më rëndësi është ne të mos gabojmë. Ne të jemi unik, ne të morëm vendime bashkarisht me edhe me SBA-t, edhe Bashkimin Evropian, edhe me NATO-n, edhe mi bindur do të kemi sukses. Prandaj në vend të ankesave në raport me Serbin, ne duhet punojmë me botën perëndimore, të arrijmë marrëveshjen përfundimtare, Serbia rrugën e vet, ne rrugën tonë. Ne për në NATO në Bashkimin Evropian, raporte speciale me SBA, Serbia rrugën e vetë evropiane. Për desa nuk kemi marveshe, do të kemi problemet të vazhdushme. Dhe ne si lider sot, nuk e kemi atë drejt, as morale, as kombëtare, as kushtetuese, me lënë probleme gjeneratave të ashme. Prandaj do të punojmë shumë ngushtë, edhe unë personalisht, dhe në ditët e ashme do jemi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të intensifikojmë procesin në mënyrë që shkojmë drejt një vendimarrje historike, paqësore, përfundimtare me një herë reciproke. Në kuadër të pyetjes suaj është e përgjigjja. Valmir Alimi prej Lajminet, zotër president, ditëve të fundit, do më thonë vetë tashmë jemi ndjeni që gjykata speciali ka dërgu ftesa bashkëluftatarëve tuaj. Nëse gjykata dërgon edhe një ftesë për ju, a do t'i përgjigjni kësaj ftese? Së pari dëshiroj t'i falenderoj të gjithë komandantët dhe luftëtarët e UÇK-së se ju kanë përgjigjur pozitivisht ftesave për intervistim. Çdo moment që vjen një ftesë e tillë, edhe në adresën time,
me përgjësin më të lartë morale, kombëtare, politike, kushtetuese, ligjore, një mundësijet e tilë, një ofertet, një kërkeset e tilë, do t'i përgjigjëm. Me transparencën e plotë. Dhe ftoj gjithë ata që ftohen t'i përgjigjëm. President Leonora Vërbatovë, CRTK, duke qenë se keni qeni kyqur vazhdimisht gjatë gjithë procesit të dialogut edhe ma erët në cilësit kryeministrit, apo se do një proces verbale nga i gjithë ky proces, duke qenë se Zotri Ameti dhe Zotri Lima i tanë se nuk kanë marrë ndo një proces verbal nga procesi i dialogut, por vetëm informat dhe apo fillon ky proces pri pikë zero tani, edhe si do të vazhdoj procesi dialogut, a besoni se do të ketë pezullim të taksës si para kusht për me vazhdu këj proces? Vazhdoj të besoj dhe të theksoj dhe të apeloj. Kosova nuk duhet të vej penges apo vështërsi për dialog, që të mos e krijoj, apo të mos e forcoj imazhin negativ para miqve tonë. Ne duhet prodhojmë argumente pozitive, jo elemente negative në raport me miqtë tonë, partnerët tonë. Dhe nuk duhet ta lejojmë që Serbia të krijë favore këtë panevojshme për shkak të zhvillimeve. Serbia meriton për te taksës. Për te taksës. Serbia meriton ndeshkimin nga varësia ndërkombëtare për gjitha krimet prej e theksohë mbi 400 masakra, dëbimin masiv të shqiptarë, bi 1 milion shqiptarëve nga Kosova, pra dejnë për mosat të gjenocidit. Gjë që aja drejtësi nuk po ndohë për fatkesh. Dhe ne gjithë jemi të vetëshëm, do të ajo meriton edhe ma. Te për nga ne, por ne duhet shikojmë ma largë, se sa vetëm politikat momentale. Ne, gjdoherë që kemi bashkëpunuar me bashkësinë ndërkombëtare, me qëtonë, Shebat dhe Bashkimin Evropian e NATO, edhe në Rambuj, edhe në Paris, kemi fituar. Prandaj, aty ku të jetë, Shebat dhe Bashkimi Evropian, duhet jemi edhe ne, dhe do jemi. Për të arsye, nuk kemi që ka të friksojmë i këti procesi për të balafaquar me Serbi, e për të punuar në ngushtë me aleatë e tanë. Askush nuk e dëshiron për miqve tonë lëndimin e Kosovës, shtetit tonë, por edhe në avancimin dhe të ke fundit kush jemi ne, që farkaqiki kemi ne, mi pengu edhe Shebat edhe Bashkimi Evropian edhe NATO-n në angazhimet për paqë për gjithshme në Ballkanin Perëndimor. Të gjitha dokumentet, nga viti 2011 deri në ditët e fundit kur ka ndodhur takimi, ekziston materiali nga edhe në qeverinë e Kosovës, por edhe në presidencë. Për këto të fundit gjitha, sot i kom dërzuar, ndërsa i kom informuar, edhe në formë dokumenti i kom dërzuar, ndërsa të tjera janë në qeverinë e Republikës e Kosovës. Shqipe e temi e pokare, presidenta, do të ketë vazhdim të dialogut në rrasë nuk ka pezullim të taksës, edhe një pyqe tjetër jashtë procesi dialogut, e mbështes një grevën e punëtorve në sistemi në arsimon. Për dialogun, theksovat që theksovat nuk kom diçka për të shtuar, ndërsa se përket grevave të simulenzve, punëtorve të shëndetësis, unë i kuptoj vendimet e qeverisë Kosovës, respektoj të drejten për protest dhe grev, por inkurajoj palët për dialog social. Jam kundër veprimeve të njanshme, të kujdo qoftë. Pra, insistoj, inkurajoj palët për një dialog social. Unë ata njerës këmë punu gjatë, i një, jë njerës mirë, kur të ulesh, merë rëshvesh me ta. Ju falim dhe shumë.